Përse nuk duhen lënë pas dore veprat e pëlqyeshme? Thot Shehu Islam, Allahu e mëshiroft. Ashtu siç njeriu ka nevojë për këmbën e tij, aty ku nuk I hyn në punë syri I tij, po ashtu edhe krijesat e tjera, çdo njëra prej tyre ka një urtësi për të cilën është krijuar. Kështu janë edhe adhurimet. Të gjitha ato që ka ligjësuar I dërguari Allahut, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, kanë një urtësi dhe një qëllim, prej të cilit përfiton njeriu dhe ka dobi. Prandaj nuk duhen lënë pas dore gjërat që ai ka ligjësuar prej të pëlqyeshmeve. Mejmul Fetawa